casă. E vërtet që dvjetët që një entuziazm të jashtëzakonshëm, një gëdëshmëri të fëmijëve të moshave të reja, të cilët janë ardhmja e shtetit tonë, fëmijë të cilët nuk mësojnë më vetëm sistemin klasik të cilën ne e kemi në përshkolla, mirë po dalën jashtë këtyre kornizave. Besoj që Gjej Kodrës është duke ofruar një program të avancuar dhe vetë fakti i projekteve të cilat kanë fituar dhe çmime në nivelet e garave ndërkombëtare tregon një përkushtim dhe një seriozitet të kësaj shkolle. E ardhmja e ekonomike dhe ardhmja e vendet janë rinia e cila din mirë sistemin dhe gjuhën e kodimit, por edhe rinia e cila realisht teknologjinë e fut në sistem ekonomik. Kjo është, besoj, synimi edhe i shkollës. Unë këtu duhet të falenderoj edhe i CK-n, e cila realisht ju ka dhënë mësimet e para apo hapat e parë për të themelu, sepse ka qenë një start-up, një ide, e cila është zhvillu në i CK dhe besoj që tani Ministria për Inovacion dhe Ndërmarrësi nga dalë me krijimin e qendrës do të kryen mundësi shumë të mëdha që kësi shkolla është dhe kësor idesh të jenë baza themelore me cilën Kosova do të konkuron jashtë vendit. Ne besojmë që fuqia ma madhe konkuruse e Kosovës janë fëmijë dhe tritë të cila duhet të edukohen, të trajnohen mirë dhe tjenë në hap me kohën. Kjo është e ardhmja e zhvillimeve, kjo është e ardhmja dhe Kosovës, sepse si rallë vendet botës kemi shumë rini dhe të cilët janë të trajnushëm, të cilët janë të menqur, janë para shumë sfidave të cilat të balafaqohen, sepse kemi një sistem kur ende balafaqohen në përshkolla me programe që nuk janë kompatibile me ato që ka duhet, dhe kjo na dërgon një mesazh edhe për sistemin edukimit, që sistemi edukimit në shkollë duhet të pson reformë rënësore për të shku drejt asaj. Pse jo, në të ardhmen të kemi edhe lëndën e kodimit, pse jo, në të ardhmen të kemi edhe lëndë të ndërmarrësisë në përshkollat që fëmijët mësojnë për të jetu, jo vetëm për të mësu ato që ka e ka një program dhe që ka din një arsimtarë se që ka din një shkollë. Unë i falenderoj mas pari për vizitën, minister. Në Akademinë Gjej Kodrë qëllimi jonë kryesor është me nxit të rinjt, fëmijët edhe të rinjt në fushën e teknologjisë dhe inovacionit, me qëllimin me nxit të më thonë gjeneratat e reja me punu më shumë në krijimin e zgjidhjeve praktike në fushën e teknologjisë. Në Gjej Kodrës i ofrojmë plan programi cili i përkroj këta në mësimin e gjuhëve programuese, elektronikës, robotikës dhe ndërtimin e aplikacioneve mobile. Me që rast fëmijët shprehin kreativitetin e tyre dhe mrinë me kuptu teknologjinë si një vegël.